Rasim Thaçi, i lem Llapuzhnik, advokat sa po o konë ofiqaria e këtij Llapuzhnikit. Më fal, a ka pas zezak në Llapuzhnik? Zezak? Po. Jo, s'ka pas, lesh huqa, sërrona, pse? Jo, veç ju pyta se kështu po thot kompjuteri. Po thot kompjuteri. Jo, s'ka pas. Jo. Mirë, fillojmë. E tash, jam konë çoban, i kom ru bollicat, nuk i kom ru shumë gat, amo, a thoti vetë me kallzu te. E, jam ra në Prishtinë, kogja mëti shpinë, bova, e ka pas marrë me kredina, zia zesha ka hjek, e tani shi, e, po të kallzoj i fejum jam konë, s'kam, si jo, po Avdyli, Avdyli më ka pas feju, o konë mësit, a një Avdylin? Jo, nuk e njoh. Në mea? Jo. Mësit o konë, ma ka lo kesh, mi murë porë, me që të porë shke Gjermani, u bo shpi. Këtë pi kallzoj, e. E, tane, do më thonë, kur që pjasoj punës, më mashtru në diçka, zi kush e ka bërë. E, tane si, numrin e komës e kom 43, e, që ashtu, dimit veshi, donet goza se nartë, e kom e umbën, veshin, po të kallzoj e kom një shej, që të që e ku ma ka humër, se një qenë, që si e kom si, no, që shtu, lesh kuq, e po të kallzoj, tash pak jëm zi, ama jëm ka sërran, pikat qurës kum pos, tash mu kanë hirën zi për shka, e që tu, nona Habibe, Rosta, që ta, që shtu jëm konë, okej. Jëm shumë jëm i sinqer, vallohi, po të bëj be, për të jëm gjendje shpirtin me dhonë, jetën me dhonë, des, dashni, që kaq. Nëse ta mërmen diçka që s'kum thonë, dhe që tu jem, kej, pej zemre i kum thonë. Kompjuteri po veç çka jeni në horoskop? Horoskop? Po. Breshk. Nuk ekziston breshk në horoskop. Po, na. Jo, në horoskop, na, na. A, po, gafurre. Jo, mos kom gafurre të tonë. Ku s'kom gafurre? Ma, dhe të fakt tjetër. Hajde, na mos më shurdha, hajde. Gafurre. Hajde ti. Gafurre, që të shkajmë, s'mi me konë gjasa. Që të ti që kështë ti kom thonë, këtë janë original. A din kështu shpirtnisht. Mirë. Kur del rezultat jam, ka zëna, shka, qysha. Ka dale se njerë duhet mu përpunu kjo. A na lajmëron? Po. Faleminderit. Wallahi, ho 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 lumi në lumi, o bullufuqe he birë, o trashulluke he. Ku, o ta unë falimos në bre, o jetën me ty ko me qupe, he ti, qiko, a unë që ke jemja? Po, zotri, si pas gjithë informatat e sakta që i keni dhënë ju, kjo ka shpreh dëshirën që të martohet me ju. Ha, ha, hopa, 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 mua.